përgjegjësi, kanë përgjegjësi për trupat e tyre që janë në Kosovë, dhe të mos harrojmë çfarë ndodhi në majën e vitit të shkuar, ku disa prej të cilëve do të jenë invalid të përjetshëm. Nuk është se ishte, pse nuk shkoi ushtria e Kutit? Urdhëro? Kush i çfarë? Dhe cilat ishin konsekuencat, më fal, dhe cilat ishin konsekuencat e atyre që sulmuan në shtatë? Atyre që vranë policinë e Kosovës. Po pra, po prandaj që s'mund të bëj kurti ashtu, domethënë kur nuk kontrollon dot dhe nuk mbron dot as territorin asgjë, nuk mund të vërë në rrezik jetën e disa shtetasve të tjerë që janë aty për sigurinë e Kosovës. Nuk është se është aq e thjesht, kam përshtypjen saç e shisni ju dhe sikur gjithçka është dhe kurti duhet të vendosë dhe duhet të drejtojë. Në momentin që ti ke ruajtjen e territorit tënd dhe të kufirit tek KFOR-i, duhet koordinohesh me ata. Sepse ato 48 bazat që na thot çdo ditë zoti Kurti dhe ministri i mbrojtjes që janë në kufi të Kosovës e mund të mbysin Kosovën, kush do ta mbrojë Kosovën? Kam përshtypjen se situata nuk është kaq kështu e thjesht në veri sa të ndërhyj, sepse askush nuk po i thot që po bën gabim kryeministri apo qeveria apo policia që po lufton krimin, korrupsionin, thjesht po i kërkojnë që duhet koordinosh me ne që ne të marrim masa që të mos kemi situata të tilla. Në fakt, jam dakord me ju që duhet ketë dozë koordinimi për aspektet e sigurisë dhe duhet kemi kujdes të posaçëm në këtë lloj komunikimi, por po e shpreh po ashtu dhe një lloj irritimi me qasjen që po ndërton Bashkia Ndërkombëtare Karshi Kosovës, duke e trajtuar status quo-n si një situatë normale. Status quo-ja nuk është situatë normale. Pra, duhet të kemi këtë mirëkuptim edhe nga ana tyre, se duhet Kosova të bëjë progres në ecjen e saj. Dhe ky progres nuk duhet jetë i cenueshëm apo i në dorë të Serbisë. Ajo që po bëjnë në këto dy vjetë, dhe sidomos ka shi këshillit të Evropës, mënyrës se si e trajtuan Kosovën në këshillin e Evropës, është dhënja në dorë të Serbisë mundësisë së stagnimit të integrimit Kosovës dhe përparimit të Kosovës. Dhe kjo nuk duhet lejohet. Dhe kjo nuk duhet tolerohet. Dhe unë kam natyrisht roli tyre në aspektin e sigurisë është jashtëzakonisht i rëndësishëm, por po ashtu veprimet e tyre, mënyra e logjikimit të tyre ka shikë kësaj situate, është në kontradikt me synimet e tyre. Pra, na u tha se ky operacion, ky plan i negociatave të reja ka për synim daljen e ndikimit rus në rajon. Ajo që po shohim është pak a shumë përgdheljen e interesit rus në rajon, duke cenuar ndoshta një prej popujve më aleat të perëndimit që ka në botë. Absolutisht po, unë po them, do më thënë që e drejta nuk është se e vënd njëri në diskutim që nuk ishte nana në zotit Kurti në këtë rast, aq më tepër që ka ndështuar 7 takime për dinarin, sepse Pala Serbe nuk pranon as propozimin e bërë nga emisari Europian, por thjesht gabimet në veprimet e fundit e kthejnë të gjithë vëmendjen dhe negativitetin tek qeveria e Kosovës, kur nuk duhet në fakt, kur duhet jetë në Beograd. E vërtet, por nuk po shkon në Beograd. Pas Banjskës, pas sulmit terrorist në Banjsk, nuk ka asnjë lloj dëshkimi për Serbinë. Pas emrimit të Vullinit si zëvendësministër të zëvendëskryeministër të qeverisë, nuk ka asnjë reagim. Antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës u bë me kushtin e Serbisë, me krijimin e asociacionit nga anëtarët e Kvintit. Pra, nuk ka reperkusione për Serbinë, për sabotimin që ajo bën. Dhe nëse ti merr kësaj lloj qasje të njanshme, të pabalancuar, edhe autoriteti juaj ka shqipalve do të zvetnohet. Dhe në këtë rast unë konsideroj se kjo po që ka ndodhur në Kosovë, do të shtetet e perëndimit, kryesisht Kvinti, kanë demonstruar një lloj papërgjegjësie në trajtimin e Republikës Kosovës Karshi dhe prioritizim të raporteve të tyre me Serbinë, në nështrimin e Kosovës ka shifë ti raporti që po tentojnë të ndërtojnë, dhe mendoj se kjo nuk i kontribon autoritetit, zhvillimit të më të tjeshëm të autoritetit të tyre, të cilin e kam pas të mirëqenë për mbi 20 vite në Kosovë. Me që përmëndët pak asociacionin, zoti Kurti tha që nuk do të bëhet asociacioni, nga ana tjetër i dërgoj një letër drejtuesve pra të Francës, Gjermanisë, Italisë, por edhe Këshillit të Europës, ku i tha se deri në fund të muajit
Ne do të hartojmë asociacionin dhe do të qojmë në gjukatën kushtetuese. Tashmë kjo është një kërkesë që ka që nga 2013-2015 që është në tavolin. Pse duhet të priste në momentin e fundit? Ishte ky një provokim që Zoti Kurti u bëri atyre? Dhe nëse e kishte në mendje që të hartonte draft statutin, të çonte në gjykatën kushtetuese, pse nuk duhet ta bënte me kohë këtë gjë? Dhe të kishte atë çfarë, sepse ka rënë dakord dhe vetë Zoti Kurti, ka rënë dakord dhe qeveritë e mëparshme, pra çdo njeri që është aty në parlamentin e Kosovës që përfaqëson një subjekt politik ka rënë dakord dhe ka pranuar që asociacioni tashmë duhet të krijohet. Mendoj që ishte një manovër Koti e qeverisë Kosovës, ajo letër e fundit, e cila tentoi të bëjë një efekt diplomatik, të cilin nuk e bëri, ajo që bëri është vetëm sa e kompromitoi pozicionin e vet. Ka shi një negociate të cilën megjithatë ka pasur çështje serioze, në letër nuk u tha se do të zbatoj asociacioni sipas statutit të Bashkimit Evropian, po sipas inspiruar nga statuti i ndërtuar nga FES, nga një organizat gjermane, por një ide që ka një vit që qarkullon, apo jo? Tendenca është se nuk u ble nga diplomacia evropiane dhe nuk pat asnjë lloj efekti.